الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، të ndëruar xhamali, jemi në vazhdën e haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat i ka përmbledh Imam Buhariu në librin e tij El Adabul Mufrad. Andaj kapitulli radhës të cilin e ka sjellë në këtë libër është kapitullin të cilin e ka titulluar kapitulli i qortuesit të tepërt, ai i cili kritikon tepër, ai i cili kritikën e bën buk të tin, ai i cili ushqehet me kritika dhe qortime. Besimtari për nga natyra është njeri i cili nuk qërton tepër. Besimtari për nga natyra që e përfiton prej imanit të vetë dhe islamit të tina është që po kritikon, qërton, mirë po me vend dhe me kuptim dhe me efekt dhe me ndikim, e jo të bëhet kritika zakonit ti, jo të bëhet qërtimi ushqimi tina. Për këtë asyje transmetoj fjallën e parë Imam Buhariu nga Aliu radhiyallahu an, i cili tha: "Wala takunu ujula." O ju njerëz, o ju musliman, mos u bani njerëz të gutshëm. Mos nxitoni më njëherë në akuza dhe kritika dhe çortime. Dhe pasaj tha: "Wala takunu madhai'a." Dhe mos u bani njerëz të cilët i shpërndani llafët. Vazhdimisht i çoni andej e këndej. Budhuran, dhe mos u bani njerëz të cilët nuk i mbani sekretet. Pasaj çfarë tha? Tha: "Sepse pas juve do të vinë fitne, të cilat do t'ju lojnë shenja." Pra do të vjen një fitne, aq e vështirë do të jetë njerëzit se ne morin vetën. Pastaj vjen tjetra alama e ran. Pastaj vjen tjetra alama e ran dhe po nuk pat njeriu qëndrueshmëri, përmbajtje, durim, atëherë s'ka mundësi me të kaluat bela. Për këtë arsye tha Aliu radhiyallahu an, vazhdim, tha: "Do të vinë fitne gjata. Do të jetë ajo një ditë, asnjë muaj, asnjë vit, me vite." Ka sisteme dhe zullume që me vite zgjatin, dhe s'ka mundësi njeriu mi largu ato. E çka bëjnë njerëzit? E marrin zullumin që i është bë argument për me sulmu njëri tjetrin. Argument për me sulmu njëri tjetrin, ndërkohë që duhet shtohej mëshira. Për këtë arsye tha Aliu radhiyallahu an, kur ka bela, kur ka mjegull, kur ka vështirësi, cila duhet më kanë me logjik? A me shtu mëshirën, a me kur ti jeni mjegull rrugës? A thu unë s'kam vaktun e ecit 100? Jo, ke dën me ecit 100, po smunën. Krejtën më gutë, për smunën. Pse? Se mjegla e ka zonë udhën. Për këtë asyje tha Aliu radhiyallahu an, do të ketë fitnë gjata. Do t'i rëndojnë ruduhan, do t'i rëndojnë njerëzit. Për këtë asyje besimtari nuk duhet të jetë kritikuas i tepërt. Pse? Sepse baza e kritikës është që njeriu të përmirësohet, jo të zbrazët mlefi. Për këtë asyje ka transmetuar Imam Tirmidhiu nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, ka thënë: "La tudhhiri shamatata li akhik." Mos u gëzo me ndo një gjuna apo me një gabim blavitan. Mos u gëzo. Fe ju afihi la, Allahu e shpoton për ati gjunait, fe je pëtelik edhe ti mëgjitët. Thot i bën kajim El Gjozi në komentin e këti hadithi: "Nuk di, thot, që Allahu ta le një njeri cili e nënçmon një musliman për një qkak gjunait ati, vetë sa Allahu e sprovon me të njëtën." Ska, i bën kajimi dhe dune, nuk e di që dikush ta ketë në nëshmu dikan, se Allah i zakon e kokta. Ska dikush të, po kësherebe filoni, anë shka të bo. Prit e kitë ku ta bot njëtën, pëse zakon, ligjë Allah, e kritikove, e qërtove, ki me bot njëtën. Për këtë asyë rruje gjuën,
I ruaj e gjuën. Kër i pa disa mëkatar, Isa a.s. Apo, dhe fillun ata me përqesh, me thonë këshirë, shka bajka ki. Qka i tha Isa a.s. Falëndëron Allahun që si ka po qështu. Thuj elhamdullat që si jam qështu. Pse tja me ta ka tintan si, si, se ke po që gjuna. Allah me të zgi dhe Allah ti me nefsin tanë, Allah u alim shka po mina. Wallahi Allah veç me e këperdën, mburesën, mburojën. Me ta e ka Allah i mburojën. Qka bon? Në ka tregu Allah në Kur'an. Mas me qenë me rahmeti Allah dhe mëshira e tina. Qka bon? Kërejt, qka një ndalalet? Allah unë arun me rahmetin e vetë. Zotin arun me mburojën e vetë. Shtoje lutjen për mburoje. Mos u ban azgan. Se ti me të lanë me azgan lëkin tanë edhe me nefsin tanë. Na e dim shumë mirë qka bosh. Këtë dina, në këtë kena nefës. Për këtë asyje të ndërruar që marli, mos të bëhemi kritikues të tepërt. Një ditë për ditëve, ka qenë qabe Abdullah ibn Omer, radiallahu anë. A ka dishka ma të shenjë se qabja? Allah në mundësof me vizitu edhe me bohaq dhe umra, ja rabbel alemin. Ska dishka në këtë tash presmi mu fal, ka mu fal, ka kibla, ka qabja. Apo, e mirë, një ditë për ditëve ka shikue qabën Abdullah ibn Omer, dhe i ka thonë sa e ma dhe ije. Sa shintrin e madhe shka e kije. Ka thonë po pasha Allahun besimtari o ma i shenjë që ti. Shiko qabën e ka këshir. Ka thonë sa e madhe i e një dunjat madhënën. Një dunjat a ka shintrin. Ama besimtari o ma i shenjë që ti. Besimtari o ma i shenjë që ti. Se, sepse Allahu qabën e ka po për besimtar. Allahu qabën e ka po për besimtar. Qabën e më fun shkatrot. Ka thonë për nga mbele a.s. Qabën e shkatron e njëri shkur, shkur të bëqë. Me kom të lakume. Vjen me ci Me goditse dhe e prish. Dhe bat kiameti. A besimtari? Jo. Besimtari e pret mu taku me Allah unë gjele gjelalu. Për këtë asyjë të ndërruar që më të li, shintria dhe nderi besimtari të shumë ma e madhe se qabja. A kështë guzutin qabe me bo gjej se shka s'duhet. A gudon. A ban qabe ti me qku menja me bo shka s'duhet. Për shembull runa sot me pështy apo me kritiku, jo. Besimtarja më i shenjtë. Besimtarja më i shenjtë Allahu xhelel xhelalu. Allahu xhelel ka zbrit hadith te pejgamberi alayhi salatu wassalam hadith qudsi. Men haraba li waliyan adhantuhu bil harb. Kush mangucni mik, unë në luftë ku mi me ta. Kush mangucni mik, luftë en ana merr menja me luftu me Zot. Ata merr menja me luftu me Zot. Allahu xhelel di vetë ju ka shpall luftë. Kamatarit edhe ati shka e ngus një mikt Allahu Gjellë Gjellalu. Aja ka dal kamatarit dhe njëher? A ka dikush që me kamat ka pështu edhe që ka të lovi jeta? Shka, qenja. Thot, menzi emri kreditin, menzi emri me pagujt. Se? Sepse erana kamata. Erani i borgji me kreditu i ran. Edhe njët është me kritiku dhe me e qërtu pa hak një besimtar të cina Allahu Gjellu e donë. Për këtë asyje, pejgamberi jonë sallallahu alejhi dhe sellem në ditë për ditëve i niti do musliman tri të folë për do musliman tjerë. Qire filanin, allanin, ka të sbetu ima Mahmedin e Musnedin e tina. Dhe i tha, ja, ma shara lë muslimin. O, ju musliman, qka kini hi tash tazën islam. Apo, si ku që nga sot dhe gjena, a i djeka njës me ardë, djeka njës më falë, kritikon, dunjane kritikon. Dunjane kritikon, a i fi, o, ti ka dalë mëra tre mujë si ki bëhala, ka dalë, prit. Mose merë me agjele këtë punë. Kjo fushë gjatë. Kjo fushë gjatë. Duhet me shku deri te Allahu në mrim me iman. Nuk ka veç 5 minuta. Duhet me mri deri shpirtin ta jepësh për hir të Allahu xhelel xhelalu. Apo kur i niti bejon sa më shkata, o ju musliman të ri. O ju musliman të ri, mos u gutni me akuza. Sepse ai i cili ndjek të meta të muslimanëve, kam ia zbulu Allahin katër dhoma çka bën. Në katër murët e dhomës vetë çka bën. Wallahi ai i cili korrit musliman, Allah i cili kritikon musliman, dhe ai cili nënshmon musliman, ka me ardhë vakti, ka me korit, Allah i komplet ka me nëzirë. Dhe kjo është histori. Kjo është histori. Tregon Ibn Hajar al-Asqalani, djetarë për djetarët muslimanve, thot vdish një hosh për i hoxalarëve të mëdoj. Vdish një hosh për i hoxalarëve të mëdoj. Dhe pak para se me vdek, um ledhen hoxalarët, ti i thanë, thuje shahadetin, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Thot ju trash gjua, ju nëzim ftira së në thojke. Ju trash gjua, ju nëzif tira së në thojke. Edhe vdic. Së në thashe adetit. Hoq, alim. Edhe u mbledhën në gjallar. Shka u bon, shka ndodhi. Tha, kë njëri folke keq për imam Nevevijun.
një djetar tjetër më herët, i cili Allahu gjitha dë njerë e sprovon alimin me do gabime që njerëzit e prisht mu kap këto gabime edhe mu shkatru që aty. Mu shkatru që aty. Imam Nevevije ishtë djetari madhi muslimanëve, imami muslimanëve, s'ka shpi që si ka librat e Imam Nevevije. Në dunja, libri maj përkëthim, dunja. Dhe kjo hoxha ka folë, që që shlojnë sot njerëzit gjuhon. Pastaj Allahu e sprovon me diçka që ka zdiqish me largue. Pse? Men harabili velijen, kush ka prek në vliat Allah. A pështon? Allah me thanë me laqeve, që këtë armik e kam? A pështon? Allahu në rujtja rëbële alemin. Allahu në lusim që Allahu mës në bëm për armizve të tina, mën në bëm për mizve të tina. Mirë po si bëhet mitësia, me akuz, me rena, me dalavera, me dinakri, me dhelpëri, duke menu veç vetën tanët mirë? Jo, po duke mendu mirë për muslimanët, duke mendu mirë për besimtarët, dhe duke mendu se besimtarë kanë mundësi mu përmirësue dhe mu bom matë mirë se sa gjendjen që e kanë. E lusim Zotin e madh që Allah t'i pastron gjuhët tona. Mos ta bën prej atyre të sa të kritikojnë vend e pa vend. Mos ta bën prej atyre të sa të çortojnë vend e pa vend. E lusim Zotin e madh Xhelle Xhelalu që Allah zemrat tona t'i mbush me iman, t'i mbush me pastërti, t'i mbush me cilëtërti, t'i mbush me besnikrinë dhe Allahu Xhelle Xhelalu. E lusim Zotin e madh te bareke ve teala që Zoti jon Xhelle Xhelalu t'na mundson me jetu me Kur'an, me u zhvillu me Kur'an, me u bota rbije me Kur'an. E lusim Zotin e madh te bareke ve teala që Allahu t'imbulon gjunahet tona, t'imbulon të metat tona, t'imbulon kusurët tona dhe t'na i fal ato. Sikur që ne kam mbulon dunjat, na mbulon ahiret ya rabbal alamin. E lusim Zotin e madh Xhelle Xhelalu që Allahu te bareke ve teala na mundson që të jetojmë nën hijen e rizallahut Allahu Xhelle Xhelalu, me mësimet e Zotit të madh, me mësimet e pejgamberit sallallahu Sallam, elusim Zotin e madh te bareke ve teala, që Allahu musliman kudo që na përbot Allahu të ndihmon, fuqara, skamnor, nevojtar, bonjak, të veja, të gjithë Allahu të jap nga rahmeti vet, edhe neve bashkë me ta. E qulu qouli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. فقد قال عز من قائل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم ارحمك بيتام المسلمين وضعفاء المسلمين والمستضعفين من المسلمين. اللهم عليك بمن ظلمهم، عليك بمن طردهم، عليك بمن منعهم من حقوقهم يا رب العالمين. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين، اللهم اضرب الظالمين بالظالمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن ترحم المسلمين وأن تنزل عليهم من رحماتك يا رحمن يا رحيم. اللهم نجنا من النار يا رب العالمين. أصلحنا وأصلح ديننا الذي وعصمة أمرنا. اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.